Personi, e para punës dhuna e patolerueshme kuptohet. Domethënë, e dënojmë secilin akt të dhunshëm. Prit tash, po kjo nuk ke dhunë. Kjo ke vetëmbrojtje klasike. I pari e inicoi ai personi, tu e ofendu to në punë të vet, një. E dy, veç e dënoj gjuhën që e përfshiu familjarët e atij, pse është ai i tillë nuk ka faj as gruaja as nona. Po. I pari e inicoi me muhabet. Një. E dyta, i pari sulmoi, i pari u hap me godit. Këtu e në Amerikë, veprimi i tillë për me të godit e ka dy mundësi. O ik, o mbrohesh. Edhe për dinjitetin e tij personal deputeti vendosi me u mbrojt. Këtu e në Amerikë, që kjo është vetëmbrojtje, kadalë, kjo vetëmbrojtje klasike, sepse nga veç pak, nga veç, ka shumë rëndësi kush bën inicim fizik për sulm. Ço edhe një herë, kqyre kush boni. Po të them, dy opcione i ki. Larg ishte. O ik. Larg jo, vëlla. Shiko, lësho edhe një. Jo, jo. I i turrë, i turrë, i turrë, hajde, hajde, hajde. E qartë situata, s'ka këtu sulm. E para, e para interferoj, po, okej, hajde qytetar në rregull. Mirë. Ky ja kthej me fjalë. Deri qëtu kemi muhabet. Kuj po thirranc? Qyr, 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 të. Ua? Qyr, qa mi bo këti? Kuj po thirranc? Çka do të mi bo personit që ta krrehet me boks? Çka do të mi bo ama boj? Apo thu ti mi thonë ati, hem ati? Jo, e, kush, kush goditi i pari këtu është në pyetje. Ja, ja, kush, kush u nis me goditi i pari? Se tani është shkathtësi individuale. Shiko, ti tash avokat i djallit ja, ja, avokat, ja, ja, avokat i djallit. Veç pak, veç pak, e se o mirë shto me e qartësu. Personi që hakërrehet për me po. godit është personi që ka inicion sulm. Reagimi çfarë do është në vetëmbrojtje. Ose ik, ose e kthen me një gjathë direkte të mirë, edhe unë menoj që u vetëmbrojt me përmbajtje, se oponentin tashmë e pat të deklasum, mujti me shku edhe me një, po nuk shkoi. Po mujti për siguri totale, po nuk shkoi, i dëshirojmë shërim të shpejtë, i njëjti se e pa fotografinë, më ka sha edhe mu brutalisht me komente, është u koni njoftun. E paske personale. As pak, me pas jo, personale po kisha gjithë. As pak, për zotin. Unë e kuptoj, ja kuptoj më lehtë. Që shkruajnë në raport me mu çdo ditë. Jo bre jo nga, unë ja kuptoj mllefin, dallimin e vetëm që e bëj unë, a është person zyrtar që merr rrogë pi shtetit, a është person privat. Si tash qytetar, si tash qytetar, unë nuk, si tash qytetar. Goditjen e paska bo Armendi. Po, po, normal, po mbrojtje. Jo, më ai tu ik. Po e pa kre, ai ma po se s'din si sa. Si e dhe intelektuali. Ja, si Lena neve katunar. Jo. Çfarë Rama boj? Po Rama boj, kur të mësyn, kur ta hap njeri, kur ta hap njeri, kur ta hap njeri me të ra. Pa është Çka do të më botë? Ai është kërcënim, po s'ka nevojë ky tash me sulmu me i ra. Po çysh, ku me ditë se po na? Po na shpjegon pak çdo. Nëse unë s'me me ditë ai ku nalet dora. Goditja fizike ishte e tij. Po, dhe përgjegjësia morale është e deputetit më e madhe. Një këshill për këtë burrin, herë tjetër mos e hap dorën shumë se e zgjat distancën e goditjes. Godit pe. Po vret që po ushtron boks. Po. Jo, më mati.